Non è una cinecchistia, Analizat, nuk e ka ndarë hiq mirë. U, pse? Pse? Punën e ka fort keq. Zemri? Qa që keq, sa që unë nuk kom zemrë, mi u tregu. Zemri? Së mi u tregu, ju tregon mi e kompani. Zemri, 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 doktori. Po, mi njehi. Po, ku për një? Po, mi mam. Shkaj. Jo, më shuj. Shkaj. Bo, fide. A jem keqe? Jo, jo, mi e mi. Po, mi e mi. A ti qi është i pasin të të Kukullini, mas po e ftoftët e mko. E ftoftët e mko? Jo, jo, jo. Jo, jo, jo. Jo, jo. E se me zetë që me di. Jo, jo. Se e bërë në shumë. Kena një qutë që ta është në përshtim. O! Nuku, plaqë e dhe në shtime. Kena një qutë që pëni? Se me zetë që e të bërë. Jo, këtu, jo. Mama, ka qëtë më pëtjëron? Fjellë, këtë. Nga i bërë hazë. Mama, gjë më shkun Jo, shuj, a të dhëmë që të? Po. Shumë? Po, ku me të mbapë? Po. Ku për në dhëmë? Që të më ku ka dhëmë? Shuj, a të dhëmë hapi një zi? Ha? A të dhëmë hapi një? Po. Ate, kuj, ate, kuj, shumë. Pak, pak. Që të më njerë? Po. Ku fine? Që? Jo, jo. Jo, jo, nuk kam internet, o kam mamë. Jo, jo, ma, uj, uj, uj. Mamë të të mirë, në? Nuk e një të jaqe i domë. Njerë, më në të jaqe? Kjerë. Ha, për të natë të ndurë. Pumë, po për mu. Një me shpreqe. Një dita. Një dita. Si jeni së dhe një ma mirë. Një një doktor. Ha, baba, një ma. Ej, shh. Në falni, i pas kënu gavim të ofte. Një gavim? Po. Fakjek, mam. Ti ka sum, ta dhe motra hapin, a ti bi? Që, këti ja ka dhëmë në këtar, a ti ja a... Jo, për këta o konë se ka bim. Ajo qika, doktor, ajo qika jopi hapin, babi, që do, që ta? Jo, mar për këta o konë se ka bim. E ti, doktor? Babi, që shi ka dojnë, doktor e në një zekë, babi. Baba, ju i s'ka për gjohë. Këmër? Pak, moni mi manë shpi, qumër të s'ki gjohë. Hej, prema të kundon në këra? I shnoshje. Kundon që të tija? Hiq! Shnoshje. Parimile! Bravo! Nire bat njëma bërë! Kundonë! Kundonë! Hej, ma mirë me në shkanë! Hasë! Hasë keqa! Bonë! Qërë! Në përë të mu! Në përë të mu! Ullë, ullë! Ullë, ma! Ullë! Umaş var benim.